U largua pa pritur nga ekrani, aktoria e njohur shqiptare rrëfen për herë të parë, arsyen se mori këtë vendim. Ajo është ndër aktoret më të pëlqyera shqiptare dhe bëhet fjalë për Esmeralda Mektaj, apo siç njihet ndryshe dhe të gjithë e njohim me emrin Cubi. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Aktoria u largua nga ekrani pa pritur dhe së fundmi për një intervistë, ajo ka treguar arsyen që e largoi nga skena. Edhe pse preferoi të mos ndante më shumë detaje, Cubi tregoi se i është dashur të qëndrojë larg Shqipërisë për arsye shëndetësore. Ishte një moment që më duhet të merre një vendim si për jetën personale, sociale dhe shëndetësore. Erdhën papritur gjërat, u ndodha në një situatë që më duhej të tërhiqesha. Ishte një pauzë momentale për arsye shëndetësore dhe emocionalisht ndikoi keq kjo tërheqje. Gjërat kaluan dhe ja ku jam, shëndeti im është fantastik. Ishte një problem që kishte pasojat e veta dhe duhej të shkëputesha nga çdo gjë, çdo stres dhe lodhje fizike, është shprehur ajo.